Të nderuar teleshikues, do të flasim tani me profesoren e Fakultetit të Gjuhëve të Huaja, profesori asociuar Dr. Iris Klosi, që jep mësim në departamentin e gjuhës angleze. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studio, profesoresha. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Së pari, a kemi ne studentë të mirë të gjuhës angleze? Sigurisht, ne kemi studentë shumë të mirë të gjuhës angleze, që do vijojnë dhe do të lartësojnë gjithmonë vlerën e mësimdhënies në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja, sidomos në departamentin e gjuhës angleze ku unë bëj pjesë. Dhe për këtë arsye unë prandaj mora me vete sot dy studente të mijat, Zoica Hoxhën dhe Marcela Prekën, të cilat mund të ndajnë dhe ato përvojën që kanë pasur në fakultetin. Faleminderit që keni ardhur në studio me ne. Kënaqësi. Gjithë eksperienca, pra gjithë performanca, variety shows që performuam ishte një, le të themi, eksperiencë paharrueshme. Besoj jo vetëm për ato që performuam, por për gjithë ato që ishin edhe në backstage, domethënë secili ka pasur atë taskun e vet për të bërë dhe besoj ka krijuar një eksperiencë paharrueshme që do mbahet më gjatë edhe pas të mbaroj fakultetin. Pak keni bërë diçka shumë të bukur. Profesore, sa i përket degës gjuhës angleze, a ndahet në profile ajo? Po, ne kemi profilin e, në bachelor mund të themi, kemi profilin e anglistik-amerikanistikës, që janë studime britanike dhe amerikane. Kjo ndodhë në vitin e tretë tek departamenti gjuhës angleze, kemi profilin e përkëthimit dhe interpretimit, përsëri në vitin e tretë dhe përkëthimin e gjuhës angleze, tani që korespondon me didaktikën mësimdhënien, të cilët këto student në përfundim të vitit të tretë, bachelor, mund të vazhdojnë profilet të tjera në master dhe studiojnë si mësues të arshëm, si komunikues të arshëm, ose si përkëthues interpret të arshëm. Unë bëj pjesë në fakt në profilin e amerikanistikës dhe anglistikës. I kam përfunduar studimet e mia universitare në vitin 2000 dhe në fakt në vitin 98 brezi im është brezi i parë që ju nënshtruam këtyre ndarjes së profileve. Ne zgjodhëm si student më të mirë profilin e British and American Studies për studimet britanike amerikane dhe këtu kemi dhe pasardhësit, studentët të cilët vinë nga kjo degë, nga ky profil i degës së gjuhës angleze. Pra duhet thënë që janë studente shumë të mira, përderisa kanë arritur të performojnë dhe një shfaqje në gjuhën angleze, dhe ju po thoni tashmë që bëhet në dialektin ose profilin amerikan ose anglez. Po, janë britanik dhe amerikan. Britanik dhe amerikan, por janë të ndryshme. Po, janë të ndryshme. Unë jap studimet britanike, jap edhe përkthimin interpretimin. Masterin e kam kryer në përkthim, krahasim përkthimi të dramës Arthur Millerit The Crucible, që është Shtrigat e Salemit në gjuhën shqipe. Po ashtu kam vajuar me doktoraturën time që e kam përfunduar në 2012-ën përsëri me tre dramat e Arthur Millerit, Shtrigat e Salemit, Dekja e një komisioneri dhe Ngjarja në Vishi, dhe të George Bernard Shaw, që është britanik si dramaturg me dramën Pigmalioni, Shtëpitë e Burrave të Ve dhe Çiraku i Djallit. Si janë përkthyer dhe si janë vënë në skenë. Domethënë kjo ka qenë hulumtimi im shkencor dhe postdoktoraturë kam vijuar deri në marrjen e titullit profesori asociuar, kam vijuar të hulumtoj, të bëj kërkime shkencore në këtë fushë të përkthimit për teatrin, që është diçka ndryshe sepse lidhet shumë me vënien në skenë, me performancën. Pra, si për po shfaqja teatri, varietea hyn tek profilet, kanë lidhje me to? Po, pjesa shfaqje në fakt ne realizuam si diçka jashtë, domethënë, studimeve që kryen në përditshmëri, por në fakt është pjesë e kulturës që unë me ta ndaj, sepse ata bëjnë shumë tematika të ndryshme të studimeve kulturore, sepse i përkasin shekullit 21. Gjithmonë përditësojmë njohuritë që ne ndajmë me studentët, bëjmë kërkime si zhvillohen, për shembull kishim jubileun e platinit me mbretreshën e tjerë më radhë, përditësojmë për kulturën, për institucionet, për gjithë shka që lidhet me kulturën, me anën sociale, me artin, me teatrin, me filmin, industrinë e filmit, gjithë shka tjetër. A kanë marrë pjesë të gjithë studentët? Jo, në fakt, unë angazhova student që ishin të talentuar dhe vërtet kishin ato prirje, sepse
pas sa kanë marr pjesë? 29 student. Kishim dy grupe në fakt, grupin e studime britanike amerikane dhe grupin e bën pjesë dhe këta ishin shumë të gatshëm që t'i ftonin të shokët e tyre apo bashkë të gjithë. Jo, ishin bashkë, punuan si një ekip, i bën pjesë, ishin si interesante se ta mendosh. Duhet t'i japësh IELTS, pastaj TOEFL, por shumë që janë dy gjëra të ndryshme, dy provime, teste të ndryshme. Si mund ta ndërthurësh një të folur britanik dhe amerikan? E, këto ishin idetë në fakt që ne po i rihnim bashkë dhe ka qenë një gjë shumë interesante në fakt, sidomos kur ndahen idetë dhe kur bëhet pune për bashkët me studentët dhe duke i pyetur, keni bërë këto me profesoresh Bruniltën, se dhe profesoresh Bruniltën ka qenë shoqja ime e klasës në fakt dhe ajo jep kulturën amerikane dhe ne gjithmonë jemi së bashku, bashkëpunojmë dhe duke i pyetur, keni trajtuar për shembull teatrin në Shtetet Bashkuara Amerikës si është, po teatrin që kemi bashkë, si mund të shikojmë sa gjëra. Pra keni bërë pak kulumtime se si zhvillohen në Shtetet Bashkuara Amerikës, si duhet thënë ka një traditë. Patjetër. Për çfarë të zhvilluar në aktrim, në kurse aktrimi dhe jo vetëm. Unë e shpreh sepse vetë do të thënë kulturën që kam studiuar, ka qenë britanike amerikane, pavarësisht se jam profilizuar të jap studimet britanike, asnjëherë nuk kam lënë sepse PhD-ja, doktoratura ime është për Arthur Miller që është dramaturg amerikan dhe për Bernard Shaw që është dramaturg. Arthur Miller. Do ti studiosh edhe fushën, edhe kulturën dhe anën sociale. Flasim pak të me vajzat. A ju pëlqen anglishtja? Përse keni zgjedhur këtë? Përderisa zgjodhëm, fakt, do të thotë që është diçka që më vërtet e pëlqejmë, por besoj që ja kemi kuptuar vlerën pasi kemi filluar studimet aty dhe normalisht pasi kemi njohur dhe pedagogët që kanë qenë një ndihmë e madhe, sidomos pasi u profilizuam tek viti i tretë që vijon me ndarje siç tha dhe profesoresha. Po, ka qenë me vërtet një vit shumë i bukur edhe na ka ndihmuar shumë që të bashkohemi edhe më shumë si klasë. Çfarë keni zgjedhur? Ne kemi zgjedhur American and British Studies, pra janë studimet amerikane dhe britanike që përfshin gjitha, le të themi, sferat kulturale nga të dyja, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga United Kingdom. Mund të zgjedhësh të dyja profilet. Edhe është profili vetëm që ndërthur. Profili vetëm që ndërthur të dyja kulturat. Atëherë tjetër, çfarë studioni aty? Studioni si të, për shembull, edhe kemi literaturë krahasuese, kulturën amerikane, angleze, amerikane, po, literësi krahasuese, literësi amerikane, histori, me që ndërthurohet pak a shumë tek studimet britanike. Pra merrem pak a shumë me gjitha fushat, le të themi, marr me çdo aspekt kulturor që i përket Amerikës dhe Britanisë Për shembull, jemi marrë me politikën, me kulturën, edukimin, çdo gjë të mundshme. Pra studioni dhe politikën përveç se kulturës, artit ose letërsisë. Gjitha fushat e jetës, le të themi. Gjitha fushat e jetës, sa i përket kulturës britanike dhe amerikane. Po. Interesante. Sa i përket, për shembull, një roman në anglisht, ju i bëni një analizë? Një analizë, po. E lexoni dhe pastaj duhet të paraqesni një analizë përpara Pra da gogë si të kërkimojë të caktuar, marrë një lekcion të caktuar mbi një vepër dhe mbi autorin, për jetën e autorit, për rrymën le themi që është shkruar kjo vepër dhe më pas normalisht ne duhet ta lexojmë pra këtë libër në mënyrë që edhe të flasim mbi të kur të pyetemi në seminar, që të bëjmë diskutime mbi këtë libër. Atëherë vlerësohemi. Pastaj varet nga pedagogu, sepse ne bëjmë si bashkëbisedim, ndajmë idetë tona, çfarë na si na u duk, çfarë na pëlqej, ku e gjejmë këtë, nëse këtë vepër që e lexuam e gjejmë në ditët e sotme, nëse mund ta mund t'i gjejmë këto detaje dhe njetën tonë të përdishme dhe e përshtasim gjithmonë dhe me leksionin, duke marrë gjithashtu edhe dijet e nevojshme. Sa kohë ju jepet për shembull për të përgatitur për një vepër, për një analizë vepër? Një javë. Ja, pra do të lexosh një libër të ri pothuajse çdo javë. Një libër të ri çdo javë. Po. Minimumi. Shumë mirë. Si profil që janë studimet britanike dhe studimet amerikane i studion më vete të shtira në dy semestra për një vit. Këta si profil. Kurse të tjerë në fakt e kanë pasur kulturën me zgjedhje, kulturën britanike dhe kulturën amerikane, bëjnë edhe përkthimin, bëjnë edhe lënd të tjera që janë vërtet, domethënë të vlefshme për zhvillimin e tyre si profesione në karrierën e ardhshme që do të ndjekin, mund të përfundojnë si mësues shumë të mirë, mund të fundojnë si përkthyes shumë të mirë, interpret shumë të mirë, çdo gjë domethënë mund të ti përgatisë si çfarë zhvillohet në departamentin tonë të anglishtes. Rikthehemi përsëri tek kjo shfaqje. Ka qenë eksperjenca juaj e parë si pedagoge që keni drejtuar edhe këtë shfaqje? Po, në fakt, kjo ishte... Pra mund të themi më tepër rreth saj? Kjo është diçka që unë e realizova me një shpejtësi me thënë drejtën, duke pasur gjithë këtë formim edhe çfarë kam edhe përvojën time me teatrin, se që e vogël jam marrë me shtëpinë e pionerit dhe
jam shfaqur, kam dalë shpesh, domethënë me koncerte dhe varietete të ndryshme dhe duke njohur edhe skenën dhe teatrin shumë dhe duke u lumtuar në këtë fushë, thash të bëja diçka variete sepse fillimisht nëse mesin e parë donim të bënim një dramë ose një komedi në fakt. Nga ndryshon varieteja nga zhanrat të tjera? Varieteja ndryshon sepse ka shumë komponent brenda, ka shumë gjini të ndërthurura së bashku, sepse nëse ne do kishim marrë se mesin e parë që nuk kishim shumë kohë në fakt dispozicion se donim të bënim My Fair Lady që është versioni musical i Pigmalioni, në fakt dhe ne nuk donim ta bënim musical se ishte pak e vështirë për ne, po ta bënim si më shumë si përshtatje moderne, meqense këta janë të rinj dhe gjuhën e kanë domethënë më shumë në aspektin e të folurit të përditshëm. Por arritëm domethënë të bënim diçka që të arrinim edhe në kohë, ta realizonim dhe pash ato talentet, kush recitonte bukur në anglisht, kush aktronte mirë dhe kishte pas pra, një lloj testimi para prak para se të merrnit aktorët në skenë. Këtu kemi Marcelën e cila ishte në rolin kryesor të versionit The Twelfth Night të Shakespeare-it prej natës 12, por ne morëm versionin e filmit dhe shumë e vështirë në fakt, sepse versioni She's the Man, që është American, komplet është një komedi romantike për shtatur, për të rinë, nuk e di nëse ju keni përvoja apo ide për këtë, dhe ishte në rolin e Violës, Vajola, do me thëmë, dhe Sebastiani, që janë vlajë motër, binjak, në versionin e natës 12 Shakespeare-it, po komplet ndryshe me të gjitha të zhanërin dhe zhargonin e American, do me thëmë të gjuhës amerikane, do me thëmë tekstit amerikane dhe... Me përvojë në aktrim do shta jo, por në ledzim në analiza letrare, sa i përket letërsis, pa titër që kemi për shumë dhe kemi ledzuar shumë, por këtë prezirri është e habitshme që vion të ledzoj ende, përshka këse përparimi teknologjisë tashmë ka stopuar një pjesë të mirë të ledzimit në letër, të librave, të romaneve. Sa ju pëngon kjo pjesë, Vajza? Tani, teknologjia ka të mirë dhe do më dhe benefitet e veta, por normalisht ka dhe pasojat. Me gjitha të, unë njohë shumë njërës pak të nga grupin shëqerori që shfrydzojnë platformat të ndryshme, jo vetëm librat, por edhe e-books ose online, por audiobooks të që jam bërë shumë famous. Pra ju në audiobooks vetëm e dëgjoni, apo edhe e ledzoni? E dëgjoni. E dëgjoni. E dëgjoni, pra që ke një narrator aty që të ledzoni gjithë librin. Pa da shumë njërë gjithashtu për aftësit e dëgjimit. Vërtet e dëgjoni, por në fakt janë dy shtisa të ndryshme. Në momentin që e lexon ke një tjetër perceptim dhe në momentin që dëgjon ke një tjetër. Por qëndrimi është më i lartë në lexim sesa në dëgjim. Përderisa po lexon diçka mendoj që është prapë diçka produktive, kështu që nuk ka. Por është gjë shumë interesante dhe e bukur në fakt. Po. Soj në fakt pati dhe përvojën që ishte një nga 4 prezentusët që kishim, sepse bën hyrjen, prezentimin dhe ndanin të gjithë episodet. Soj është dhe prezentuese. Është dhe prezentuese një ndërto. Një moderatore arqë. Dhe këngëtare gjithashtu, sepse... Edhe këngëtare, edhe aktore. Po, duke provuar në ato minutaje që kishim, ato pushime që bëni mesorve, se duke pasur 3 orë resht me ta, bënin ndonjë pushim dhe i dëgjoja duke kënduar dhe më lindin ide dhe zonjë kemi pasur dhe dy vajza tjera cilat nuk arritën do se janë jashtë Tirane, Blerta dhe Elda dhe vërtet do me thënë me zëra shumë talent, do me thënë shumë sfikatur dhe ishin mbledhur gjithë këto komponent, por në fakt këto gjëra të bukura ishin shumë të nevojshme për rinin dhe janë shumë të nevojshme që të vazhdohen si aktivitete jashtë shkollore, se vërtet mund të ekzistojnë në shkollën e mesme, po dhe në universitete, duke parë dhe përvojën jashtë, janë shumë të rëndësishme, sidomos pas pandemis, kanë përjetuar goxha një izolime dhe ishte një shpërthim dhe s'do të harrojnë vërtet si që e thanë si përvojë. Është për të vlerësuar dhe duhet të vijojnë këto tradita që ju keni zhvilluar këtë lloj varietet të shfaqje. Sepse edhe në vendet e tjera janë të përhapura kurset e aktrimit, ma dje disa i zgjedhin sepse i kam pasion, disa i zgjedhin dhe si profesion. Mund të vijoj edhe në vendin tonë kjo tradit, për të zgjedhur studentët diçka për të argëtuar, diçka të bukur. Unë do doja të falënderoja shumë fakultetin tonë që na mundësoj marveshjen që kishin me teatrin eksperimental. Falënderoj shumë dhe mikun tim Ledja Gjeci, cili erdi një 3 orë të mira i shpenzoj duke bërë provat në fakultet, na kanë lënë mundësin. I ka asistuar një regjisor? Nuk patë mundësi për regjisor shumë, por Ledjani erdi dhe na kanë ndihmuar jashtë zakonisht. Po, Zoti Gjeci ka ardhur të na asistoj në fund, do me thënë duke na dhenë vërtet të këshilë
këshilla shumë të plepshme, se si do hynë, si do dalin, se kishë mundësin në teatr, por I kemi zhvilluar provat në fakultet më së shumti, pas ta e rritëm edhe të shikonin edhe. Pra pas skenën e gjithë shka tjetër. Pra pa budget, pa një fond, ju përsëri keni realizuar të shka të bukur. Po, imagino sa do të realizonit nëse do të kishit edhe fonda. Çfarë mund të themi në këtë drejtim? Është diçka që vjen me pasion në fakt, mund të duket diçka idealiste, po ne që duam vërtet mësimdhënien, punën me studentët, punën në grup, do vazhdojmë dhe me fonde dhe pa fonde të bëjmë gjëra të bukura. Ndoshta imagjino sa bukur do ishte të kishim një bashkëpunim, është e vërtetë. Në fakt kishim dhe të ftuar, të cilët u impresionuan nga ambasada amerikane, nga korpusi paqes dhe nga Këshilli Britanik, të cilët kanë qenë bashkëpunëtor shumë të mirë për departamentin ton të gjuhës angleze dhe vërtet erdhën, ishin të gatshëm dhe shprehën për gëzimet e tyre dhe ndoshta do të na mbështesin në të ardhmen nëse ne vazhdojmë dhe bëjmë si traditë të departamentit. Pra, Funksionuan nga kjo shfaqe, duke ditur që ju e keni bërë dhe në gjuhën angleze, sepse ne kemi një traditë të teatrit, të filmit të Shqipërisë, që zhvillohet nga teatri kombëtar dhe teatrot të tjera që janë eksperimentale të tjerë, por fakti që ju keni bërë diçka një iniciativë vetë, është në gjuhën e huaj, por më tepër anglisht, është për të përgëzuar, anglishtja sot është një gjuhë ndërkombëtare, sikurse ka qenë greqishtja në shekullin e parë. Tash më shumë prej nesh na pëlqen të flasim anglisht, do ndonjëherë miksojmë shqipen dhe anglishtën edhe kur jemi në publik dhe kjo është do duhet bëjmë kujdes me këtë pjesë që shqipja të mos ashtu është vërtet ja ato po thoya në fillim tash se gjithmonë studentët anglisht ose shumë nuk ndihem shumë comfortable ta them këtë. Kjo është pak e vështirë për të gjithë ne. Do të shmangim një çikur se shumë prej projekteve, analizave që bëjmë I lexojmë anglisht prej kërkimeve që ne bëjmë sot. Për shkak se marrim informacionin në këtë gjuhë dhe pastaj vetë truri programohet të flasë, të mendojë në këtë gjuhë dhe pastaj kur shprehemi në jetën e përditshme, na del instinktivisht anglisht, italisht, gjermanisht. Por një përvojë shumë e mirë sepse ndërthuren metodat e mësimdhënies, ndërthuret në argëtimi bashkë me të gjithë njohuritë që marrin dhe I zbatojnë duke I vendosur edhe në skenë. Kjo ishte një përvojë shumë e bukur dhe përvoja e parë ndoshta për studentët tanë të vitit të tretë në fakt në nivel bachelor. Shpresoj që ta iniciojmë sërish këtë traditë dhe ta mbajmë edhe ta pasurojmë sa më shumë në të ardhmen që studentët të ndjenë të motivuar, të frymëzuar, të bëjnë dhe gjëra të bukura jashtë studimeve universitare që vërtet I bëjnë edhe ato shumë mirë ata studentët. Këtë diçka e bukur është e përket jo vetëm mësimdhënies ku mund të përfitojmë të gjithë, por edhe zbavitjes, argëtimit së aty, që si të rinj kanë të gjithë nevojë, kemi të gjithë nevojë për të zbavitur. Ju falenderoj, profesore që ishit sot me ne në studio, faleminderit vajza, suksese. Faleminderit. Suksese në shfaqjet të tjera dhe në projekte të tjera. Faleminderit.